Nuk bëj pun për shirita, bëj pun për shtetar. Tre ratë, ditë ka ujt një hedera vici. O ne po hy që saj dhe se kë ka hymja për VIP? Ne, kina lujta si adin, po nuk është gruja vendos, bashortja vendos, ku me shkuaj. Ik bërte atje, ty ka mujt një djallja i Darovice. O zotë të gjeni se ku jam. Ma në fond të erdha në qytetin e Drenosit, mas 140 thirrjeve që ja kom bo kryetarit të komunës, Ramiz Ladroftit, e që ma në fond më ka pranu me bo një intervjis me mu, ka ndo pak ko për neve. Kështu që hajde shkojmë bashkë dhe të shojmë se shka ka me folë dhe shka s'ka me folë me neve. Mira bo bajat me do intervjis ta vërsh serios. Pa shkojnë, ake bujna pak fan me kryetarin bre? Unë putë me pyti si fillem që shpo të shkojnë punë të këto në komunë. Në komunën e Drenosit ja këna marrë kajtja shumë dore në dhe mirë për në shkojnë punë dhe jemi të i përmërsu për shdo ditë punën e mirë. E, unë e di që je pak i rapt kështu me punë, ata kanë një nati këtë punëtor, të gjatë ruhen pak? Dikur, kanë mujtë me më rejtë ka pak, po e kanë po që unë qëlimi jam i punës është me respektu punën dhe me respektu orarin. Sigurisht ashkëm kanë në raporte shumë mira dhe me mua dhe unë me ata zyrtartë. E di që këgja më t'i e më pozit, edhe Allah i lapë më ka zënë drejt, edhe sa e ki plan me mojtë, më s'me lëshu pozitën këtë. Une, kur ku marrë për erë të porë, kum logarit për dy mandatet plota. Me qenë se jenë shfaq ke gjëbërësit, ata që dojnë me këty punën e kice, e menojnë edhe një mandat të ri, me marrë me dhe iqë komunën e Drenosit, që me qitë ta man vici, kush do që vjenë më s'me ujtë me këtyn mrapa. A më nënë që ka qasi që pëtojnë me marrë me buta një keq këto? Po, ka si që kanë punu keq, edhe ja u kumnol keqberjen, edhe sigurisht që ata gjithmonë kanë synim, po besej që ta shi kanë shonë që ata dhe matë vogla. Kryetara, ke menu në herë më shku në kuvend edhe me u bu deputet? Ata unë, shku menja në herë? Unë kam qenë deputet edhe vullnetarisht, jam hikë prej lisës, nuk më pranu, më mëri kandidu, sepse unë këm qef me konë punë për shdo dit edhe me konë direkt me qytetarin. Puna e deputetit e punë me rëndësi për ligjberje, por është një punë që është shumë pak ko mund është me marë për atë punë me justicion, këm qef shumë me qytetarin me konë ma ofer edhe me halët e qytetarit. E patë e mponë njërë një video, o pas bo virale, je konë të e inspektu punën në teren, edhe o patë e ndalë punimet. A je halaj rapt që është të gjyshe konë qëte? Unë e po besoj që kualitetin e punime dhe investimeve kemi në rejtë bukur fort, nuk thejmi që nuk ka defekte, sepse jo krejt projekte të mujme për tjilë, po sigurisht që ku do që e vrejmë, ne ja nalojmë punën sepse ata nuk i paguim na për me bu punën keqë. Sigurisht që i kam kërku çdo qytetari që ti përcjell projektet edhe të na njoftën kur e sheh që ose kur beson që nuk është të bu puna nivel që na me vepru me ko. A vazhdojnë me dalë, halo me inspektu punën në teren, që shke dalë më përpara që shë dhe e kina pa? Unë sigurisht dalë, nuk i baj shumë publike sepse qytetarët i shojnë. Na i bojmë punë për ata që janë në atë zonë, në atë lagje, në atë fshatë. Nuk i bojmë punë me kalzu nivellit cendror apo qeverisë, po punë shihen në teren, na i bojmë teren. Jena pak mra, pa nashta me pjarë, po unë s'kam asi probleme dhe e kom pauzu ose e kom ullë nivellin e njoftime publike. Unë alas një shirit nuk e kom prej, nuk bëj punë për shirita, bëj punë për qytetarët. Kryetar, kur jena të temat që e bo virale, je kanë edhe njëherë me një debat me një asamblest dhe di që i pa të thonë ty të ka mujt një djallë Hajdaroviqe, nëse nuk ka bëjsh, ola s'po ka buna. A po më të regon edhe njëherë që shukon puna, që shukon tema e që ti debat? Një kandidat për kryetarit, njëtit fshat, e ka mujt një asamblest i të njëtit fshat. Dhe i këmë thonë që e rrerat, dhe ty të ka mujt një Hajdaroviqe. Të që ka hu penjonit Hajdaroviqe, kandidati që ka pretendu më bu kryetarë në katunën e vetë, kryetarë komune. A, dhe më thonë e ka mujtë për pozitë kështë? A, e ka mujtë për edhe se ka qenë edhe kandidatë edhe për asambli, kandidatë edhe për kryetarë komune. E për kryetarë komune, a i ka mejtë me 0.100%, po për kandidatë për asambli, ka morë më shumë a i
bashkëvendosi ka donori tina? Ka dalë të sa në lajme në rrjete sociale, kështu që i ke prish raportet me Don Gjonin. A për ju ka zë një herë mirë, a i ke prish raportet, a si ke prish raportet? Kujt mi tregu? Që atyre që janë të të pa që tash. Nëse dikush e din që i kena prish raportet, atër në taba publike. Na s'kemi prish, a s'kemi në rejtë raporte. O në rini në respektoj e përkraj e mështeti. Nuk komu në gjësë, sepse na nuk ndojmë interesa që me i prish raportet. Kushe ka thonë ata, dhe ta ban publike, o në prish i raporte me kërkon. Qëfar raporte është kështu me këta artistat e ri ose me tritit e drenasit, që janë të bo punë të mira? Unë e kom raportet mira me shdo njonin, po jo shdo herë, më i mja kushtu kohë e ndikuj, sepse unë kom angazhime tjera, jeta është për dit, edhe ata kanë angazhime të veta, kështu që unë asë nuk kom raportet qia, jo me tonë, po me asë një artist, po gjithë me shdo njonin përpichen të ndimaj e të nërej edhe të qaj sa ma lartë që të mund, në qa është ndorën të. Krytar Vira veç shkoj, e ka njësë më boftat, frym, shi, a e konë pushime, a se konë halë? Unë akoma si më konë pushime, për shkak se verës në organizojmë mujnë e mërgatës, edhe unë jam konë një mujtë ditë bashkë me mërgatën, jam konë dy mujtë, po të më honë një mujtë për shdë notë. Jëmë konë në shesh, kur jëmë konë Kosovë? Kurës jëmë konë Kosovë, sigurisht atë natë së këmujtë me qenë, po i këmë përcjilë për sofërmi, dhe unë i falenderaj mërgatën për disciplinën e modhe, edhe për knasin që i ka silë komunës tonë, edhe njëzve që ata kanë posë për shdë natë kanë dollë me miqtë vetë, me shokë, rinia e njëtë me zveti, edhe nuk kina posë asë një incidentë. Ka posë notë që si kemi posë 10.000 njerës në shesh, 25.000 në konotën e mëromë, kështu që mund t'i këni po edhe nga dronët, mund t'i këni po edhe nga video incizimet, edhe i këmë falenderu publikisht për knasin që ja kanë kriju komunës tonë, po edhe për disiplinën e modhe, sepse 5 vjetë që kemi bo mujnë e mërgatës, asë një incident vetëm, se këna posë logaritë, 20.000-25.000 vetë me pi, mërëna në natës me pi edhe alkohale, dhe mësë me pasë asë një incident, është disciplinë e modë dhe respekt, edhe shkaja i këmë falenderu shumë, e falenderaj prapë. Nëse kime shku, po qëndrej edhe pak të pushimet, a kime shku dikona, po da me përmëtë, sigurisht, ja, sigurisht që do shkaj, në kompresion për i bashkurë të stemë me të më bashku, po puna edhe angazhimi lidhet me edhe me pushimet, shtu që unë pushimet do të me bo, po do t'i bojmë sigurisht të asen këtë mujë, asen mujnë tjetër, po pa pushimet së dërmesim. Ku do me shku pushimet? Se pa të deklaru që me këta Shqipnis të këmë më morë vesh, se kanë fiksim pak ma ndryshë të tjena. Ja, kina lujtë dhe se adin, po nuk kështi së bojmë ajgore na, edhe na nuk e di, gruja vendos, bashortja vendos ku me shku, aja i nxjerë biletat edhe unë mazoj. Pse aja në ndorë bashkëshortës punën e pushime? Sepse aja ka mundësi ma shumë me përzedh, me siguru venin, unë së këmë kohën e ku ta vlerësën me shku, unë e më amenë. Te pas të që prejë, si unë dhe unë thamë dhurt në amenë, që ka të më thojnë shpizë dhe unë dhurt në amenë? Jo, unë krejtë, nuk thëmë ashtu, po për qëto që ishtë jetë, pushimeve, dveneve të mira, ja leo bashkëshortës.